Të gjykuës Charles Smith në seancën e sotme në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë ka njoftuar se nuk ka urdhër për monitorimin e komunikimit mes katër të akuzuarve në çështjen gjyqësore ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Recep Selimit dhe Jakup Krasnicit me avokatët e tyre. Veç kësaj, Smith bëri me dije se edhe zyra e prokurorit të specializuar ka konfirmuar se nuk ka bërë përzgjime të asnjë prej komunikimeve që mbrohen sipas rregullorës së gjykatës. Kjo deklaratë kryegjykatësit erdhi si përgjigje ndaj kërkesës së përbashkët të mbrojtjes për të mos ju përzgjuar komunikimet klient-avokat të bërë qysh më datë 17 qershor.